Kur dekorime me motive shqiptare u vendosën në pemën e Krishtlindjes në shtëpinë e Bardh. Krishtlindja e vitit 2009 ishte e para presidenti Barack Obama në shtëpinë e Bardh dhe bashoria e tij Michelle donte të, të bënte diçka të re që nuk ishte provuar më parë fitoi ideja që pema tradicionale krishtlindjes të bëhet me zbukurime nga komunitetet etnike të Amerikës për të kthyer atë në një simbol të bashkimit të gjithë kulturave dhe traditave të vendit. U vendos të kishte zbukurime nga 60 komunitete etnike për të zgjedhur u kërkuan dim komitetin kombëtar demokrat për koordinimin etnik. Një nga themeluesët dhe dikur drejtori i tij i parë, shqiptar amerikan Ilir Zher, kam një siguroj që komuniteti për që përfaqëson dhe të ishtin edhe shqiptarët Amerikës, a ju kërkojnë ndim dy veprimtarve të tjerë të cilë kishtë e pashpunuar më parë kushtërim Shakiri dhe Donika Barës për tjetur përfaqësusin më të mirë në këtë mision dhe për këtë u zgjot pashka e lezi nga Stalin Gajtës këtu në Michigan. Në dekorimet e saj të cilat mund të ishini në fotografi u pashkuan me qindrat të tjera në mbarë vëndin do vendosën në pemen historike të kryçtindjeve të shtëpisë së barë.